kritike në mënyrën qysh zbatohet ligji. Ligji duhet mu zbatu pa tjetër, mirë po jo për me prodhu probleme hala ma të mëdha për me zbatimin tij. Zoti Kajtazi, tajmingu, a mund të flasim për tajmingun? Ku prit 4 vjetë për gjykatësit dhe prokurorët, po veprohet tash, madje pasi që ata shtruan kërkesë për t'u kthyer, si dhe njëkohësisht për njëherë u fillua me rrënimet, e përmendëm reagimin e BE-s, do ta shohim edhe reagimin e BE-s, ta shoh për çka edhe ata kapen, thotë se BE-ja në Kosovë shpreh keqardhje për rrënimin e djeshëm të shtëpive pranë liqenit të Ujmanit, i cili ndodhet ndërkohë që banorët e prekur kishin nisur procedurat gjyqësore brenda afatit 15 ditor të përcaktuar në njoftimet e ndërmarrjes publike IB Lepenc për lirimin e pastrimin e tokës. BE-ja është e shqetësuar për mungesën e respektimit të procedurës së rregullt ligjore në këtë dhe në disa raste të tjera të kohëve të fundit në veri të Kosovës që nga shkurti i këtij viti. Ajo bën thirrje për ndërprerjen e menjëhershme të çdo rrënimi, largimit të detyruar apo marrjen në posedim të mëtejshëm derisa shqetësimet lidhur me procedurën e rregullt ligjore, proporcionalitetin, të drejtat pronësore, të drejtat e njeriut dhe mjetet juridike efektive të adresohen në mënyrë të duhur, autoritetet duhet të bashkëpunojnë pa vonesë me banorët dhe komunat e prekura dhe të shqyrtojnë zgjidhje të ligjshme. Roli i Policisë së Kosovës në operacionet e tilla duhet të mbetet rreptësisht brenda mandatit të saj ligjor, të bazohet në kërkesa ose vendime të qarta të autoriteteve kompetente dhe të dokumentohet në mënyrë të duhur. Masat e pakthyeshme të zbatimit në kontekstin e procedurave në zhvillim dhe pretendimeve të kontestuara pronësore ngrisin shqetësime serioze për sundimin e ligjit dhe përfundohet në përputhje me rrugën evropiane të Kosovës. BE-ja pret që autoritetet t'i adresojnë këto shqetësime me urgjencë dhe transparencë dhe të sigurojnë që veprime të ngjashme të mos përsëriten. Që tash me u nis prej këtij reagimit të BE-s, ta në fakt ka kohë që po më shkojnë nerva me këto reagime. Do me thonë janë qaq bajat, sa as po më vjen pak pështirë edhe me i lexu. Ta nuk reagojnë kur duhet me reagu, dhe reagojnë sikurse në këtë rast. Kur është dashur të reagojnë?